Godina e Partisë Demokratike në Elbasan është dhunuar mbrëm, dyert e të gjitha ambienteve janë shqyer dhe zyrat janë bastisur. Ky është një rast i përsëritur i dhunimit zyrave të Partisë Demokratike dhe një sulm në prag të zgjedhjeve lokale. Kjo goditje është qartasi e frymëzuar nga politika dhe retorika anti-opozit e dyshes Rama dhe Meta, të cilët e kanë nisur mandatin e tyre duke nxitur dhe porositur dhunë ndaj opozitës. Kjo klimë terrori e krijuar në të gjithë jetën e vendit edhe ndaj opozitës është shenjë dëshpërimit dhe humbjes logjikës nga dyshja Rama dhe Meta, për shkak të spirales kriminale ku janë zhytur dhe për shkak se kanë dalë lakuriq të dy në sytë e popullit me lidhjet e tyre me botën e mafias, me larjen e sapeve dhe përplasjen mes bandave. Këto në fakt janë shenja të agonisë së pushtetit tyre. Kur sulmohet opozita, kur agresohen përfaqësuesit e saj, kur dhunohen mjediset dhe zyrat e saj, kemi të bëjmë me një pushtet në kaos që kërkon të zgjasë ditët duke u bazuar te dhuna dhe duke goditur opozitën. Dhuna dhe metodat banditeske nuk kanë qenë dhe kur nuk do të jenë zgjidhje. Ato kanë qenë dhe do të jenë gjithnjë tregues të kaosit dhe dritshkurësisë që shkakton frika e largimit nga pushteti. Demokratët e Elbasanit dhe të gjithë Shqipërisë janë sot më të bashkuar se kur, qytetarët e vendit janë ngritur në këmbë dhe ja kanë bërë qartë dyshës Rama dhe Meta se nuk i pranojnë më zullumet e tyre, se nuk pranojnë më të sundohen nga krimi dhe mafia në pushtet. Ora e drejtësisë dhe e ligjit po vjenë.